Dërkoj do të shkoj tani në Tetov me Arben Lallën, i cili është dhe autori i librit Arvanitët, themeluesit e Greqisë së Re. Është një libër jashtëzakonshëm në fakt, të cilin unë kam parë gjatë këtyre ditëve, por Arben, mirëmëngjes, një radhë parë, mirë se erdhe në ABC-n e mëngjesit. Yes, mirë se u jep, përshëndet. Ti do jesh nesër në Kloqër apo është kufiri i mbyllur? Po, këtu Maqedonia ende ka kufirin e mbyllur, i erdhën do hapet sot, i erdhën do hapet shtunën, kështu që ti zakonisht nuk mungon, por nejse, domethënë. Po, kufiri është i mbyllur, domethënë Maqedonia është i vetmi shtet që ka kufirin e mbyllur me gjithë shtetet. A qëndronte kjo që sapo tham që kjo analogji që bëm me mënyrën si janë trajtuar shqiptarët e Çamrisë dhe me mënyrën si po trajtohen sot shqiptarët e Kosovës? Duhet të themi këtë gjë, nuk janë transishme gjëra, domethënë mbas 20 vitesh një pjesë e drejtuesve të UÇK-s akuzohen si masakruës apo si kriminek të kjo është e kërshme për arsye se Shqipëria dhe Shqiptarët e Lisht janë një tim në të planet. Të nuk kanë një sen vladik tim si fuqishëm. Dhe si gjithë një Europa është kundër nesh. Në regullë, ndërkohë që ti sapo ke prezentuar librin për Arvanitët, themeluesit e Greqisë, është një libër historik ky, një punim shkencor gogjaj gjatë në vite, të ke kaluar një pjesë tjetës tënde, e ke kushtuar pikërisht Arvanitëve, ndoshta edhe prej faktit se ke pas misi personale me ish kryetarin e tyre, dhe ke trashëguar edhe një pjesë të arkivit të tij. Pse është e rëndësishme që sot t'i njohim Arvanitët, sepse shumë shpesh hasemi me faktin që vetë Arvanitët e kanë vështirë të thonë që janë Arvanitës. Çështja është që shqiptarët e Greqisë që ne i njohim me emrin Arvanitët, sepse ka tre qendra shqiptarësh në Greqi që njihen Arvanitët, shqiptarët e Thrakës që janë pakicë kombëtare të njohur me marrëveshjen e Lozanës, shqiptarët e Çamrisë, vendas dhe ata që janë njohur si pakicë kombëtare dhe nga presidenti i Greqisë 1926 General Theodor Pank. Dërsa Arvanitës janë ata që në qëndër në zëmër e Greqisë që të përkuan shtetën e parë Greqisë 1827 në të vazhdim. Dhe janë Arvanitët e kanë ruajtur gjuhën dhe kulturën shqiptare më fort se shqiptarët që janë në Turqi dhe Arpreshët e Itakisë. E kanë ruajtur, kanë pasur kundër racizmin në shtetëror, kanë pasur kundër me sakrifica dhe me 1.000.000 gjysë grekë, sa të flasë gjuhën shqipe. Atëre, Arben, kjo nuk është, kjo libër nuk është vetëm përfundim i dokumentave dhe i dosjeve që ti ke pasur gjatë gjithë këtyre kove në jetë apo i arkivave që ke shkuar dhe i ke zbuluar. Po jashtë edhe burimi udhimeve tua personalit, kontaktit drejt për drejt që ti ke pasur me komunitetet e Arvanitasve atje, apo jo? Unë gjithmonë, ky është libri 5 i imi, gjithmonë shkruaj për historinë që e kam prekur vetë. Dhe më thënë, 12 vitën në Greqi, të gjithë Greqinë toksore, përveç që ishojtë, unë e kam shëpitu, kam qëndruar, kam takuar shumë grek me origjinë shqiptare, për me rënjë shqiptare, janë të inqizuar bisedat me ata, dhe ndër vite kam përpunuar dokumentat dhe i botoj. Dhe, por nuk mund t'i vejmë pik asë njerë historisë të shqiptarve të Greqisë. Sepse, Greqia ka qene banuar gjithmonë dhe vazhdimisht nga elementi shqiptarë. Historia jonë është e cunguar, historia shtetërore që mësohet në Shqipëri. Është, kam gjetur letra tragjike, do shkrimet të vitet 1870-1900, të filozofëve, historianëve të mëdhenj që sot njihen si grekë, që realisht ato kanë qenë shqiptarë dhe kanë lënë ndryshim që ne jemi shqiptarë, nuk jemi as grekofon, as pakic greke. Do të përmendja një emër, një filozof dhe historian i madh, që ka lindur në, që ne i themi Dropull, Divri, që i themi, Vasili Zoto, i cili thot, Molosos e ka atë në kodin e ti, i cili thot, 1875, studiosh arkeologjinë e pirë, duke albanolog. Gjetur letrat të këtit, grek thot, thon me pashallarët shqiptarët të Izraelit dhe të Tetovës, ishti 300 vjeçarët, dhe janë të tishme që ke thot, unë jam shqiptarë, nuk jam grek. Nërse thot, me mësoj të kërë është grek, dhe fshati ti së kërë është grek. E kuptoha. Më thuaj disa nga emrat e personaliteteve që ti përmend në libër që janë Arvanitas.
Shiko, duhet të përmendim që nga kryeministrat dhe presidentët e Greqisë, domethënë 70% të kryeministrave të Greqisë janë arvanitës. 7 president nga që ka domethënë Teodoro Pangalos, Kundurioti, Ioani Kapodistria, domethënë kryeminist apo presidenti i parë i Greqisë, pra se ka qenë ministër i jashtëm i perandorisë tsariste ruse, ai ishte nga Gjiro Kastra dhe është ndruar mbi emri. Pa folur për heronjtë e Greqisë që të gjithë janë shqiptar, bile një pjesë nga Çamëria, nga Poçarët, Xhavelasit, ka dhe musliman. Dhe por ka dhe një mit apo legjendë të historisë greke për kryengritjen e 1821-shit. Realisht Greqinë e çliruan shqiptarët apo arvanitë. Atë ne e çliruan britanikët, francezët dhe rusët kundër flotës së Napoleonit në 1827-ën. Duhet jemi pak realistë, qëll burime, që hetë poshtë nitet e historiografisë greke për 1809 vazhdim, ka edhe për festën kombëtare greke të 25 marsit është legjendë, ajo është dikim e një mitropolit grek të Pireas, gjermanot e ka emrin, pra ka shumë të të mashtrime, dhe këtë i sjellë me burime shkencore, me burime akademike greke, që edhe kjo ngrit 1821-shit është një mit, është një legjendë, nuk është për luftë shtetërore, sepse ata shqiptarë që e nisën ishin siç ka thënë dhe ministri jashtëm, ish ministri jashtëm i Greqisë Teodoro Pangalos, zëvendës kryeminist, që disa njerëz pashkulluar që nuk dinin fare greqisht, që ishin ignorantë totalisht, nisën për themelimin e Greqisë. Po dhe kjo është mit. Greqinë e themeluan dhe shkruan flotat britanike, ruse dhe franceze kundër flotës osmane. Ajo që është edhe më tragjike, që janë ndeshur osmanët, që ishin shqiptarë realisht, me flotën ruse dhe franceze që ishin garda shqiptare, janë ndeshur dy shqiptar. Ajo që është tjetër më tragjike që Marko Borçajin e ka vrarë 1000 ditë dhe fizi që 500 mijë ditë kanë ardhur në Greqi dhe kanë luftuar për osmanët kundër arvanitëve. Mirë pra, është një libër i cili duhet fletuar më tepër sa duhet treguar në mënyrë që të kuptosh, domethënë se ku është e vërteta. Normalisht kjo është e vërteta Arben Lallës, pastaj kam përshtyme se polemikat, replikat e këshu nuk do mungojnë, si që ndodhë në gjdo botim të Arben Lallës, është i gatshme më dje për të. Unë të e toja këtej që jam bështetur në 80% të burimeve greke, pra nuk jam bështetur në citimet, fosnotat dhe bibliografi në burimet shqiptare. 80% citimet e greke. Tani, duat të të pyes edhe për diçka që ka lidhje me zhvillimet në Maqedoninë e Veriut. Ka pas një ide të kryetarit BDI, zotit Alia Meti, për kryeministin shqiptar, ma dje dhe një prezantim të kandidaturës ti. Ju keni qeni zhgënyër nga kandidatura, apo nga fakti që do kemi një kryeministër, mundësine i kryeministër shqiptar? Duhet jemi pak kujdeshëm dhe për lajme që vinë nga Maqedonia, medjave të Shqipërisë, se vinë të porositur nga lajme shtetërore. Dhe 90% e gazetarve që stohen në përstut janë të porositur nga shteti Maqedonas që ruajnë një politik anti-shqiptar. Duhet jemi pak kujdeshëm. Unë jam i drejtë për drejtë. Dhe duhet ta themi të vërtetën ashtu siç është. Unë e përkrah idenë e zotit Tiameti për një kryeministër shqiptar. E përkrah. Shteti Maqedonas, shqiptarët janë themelues, janë pranda shtetit. Por nuk përkrah diktaturën në fjalë, Nase Zibeti, i cili është një figurë e konsumuese politike, kanë 12 vitë deputet parti për shpërjtet, ka qenë zëvëndës kryeministër i Maqedoni, që herë ministër, dhe ka qenë ministër në përën të përën Bini, Ben afrohe pak mikrofonin se erë pasere më hikën e para punës, dhe e dyta, ajo që kam me merak për të thënë është, normalisht që do të propozoj një njeri që ka eksperiencë politike, sepse kryeministri nuk e bën një njeri nga hiçi, do të thotë ti et një njeri që ka eksperiencë. Jo, nuk ka eksperiencë, ka eksperiencë me ndërgjegje e Maqedonase, që Alia Meti ka pasur. Jo, Beni, lëshoj fare mikrofonin, lëshoj mikrofonin sepse u bë më keq. Ben, a më dëgjon apo jo? Femër, ishte femra e parë kryeministre shqiptare dhe në Maqedoni dhe tek ne shqiptar. Pra, edhe nuk jam idenë për kërë. Arben, largohet tani mikrofonin sepse u bë më keq. Nuk të kuptova asnjë gjë, përveç fjalës femër nuk ka marrë vesh asnjë gjë. Bëjte një provë, jemi si jemi.
Edhe një. Okej, tani po, jepi. Jo, nuk funksionon, nuk funksionon, jo. Vjen keq sepse kjo është edhe fjalia e fundit që duhet merja nga Arben Lalla. Gjitha duhet pastër, sepse është një koncept i tij politik që ka shkaktuar goxha polemik në, jo vetëm në median e Maqedonisë Veriut, por në ambientin politik të atjeshëm mes shqiptarve, sepse momentin kur zoti Alia Medi e ka shpallur idenë e tij për kryeministrin shqiptar, normalisht gjithë kanë qenë pro kësaj ideje dhe kanë mbështetur, sepse shqiptarët janë shtet formus. Por në momentin që ai ka shpallur emrin e personalitetit që mund ta bëj si kandidat për kryeministër, Arben Lalla ka qenë shumë i ashpër. Këtë po kërkoj që të ma shpjegosh. Uroj që tani zërit më vi. Po tani jemi. Po tani jemi, forca. Edhe një herë. Nasez Liberi ka qenë ministër i qeverisë të Branko Severkovskit ku janë masakruar shqiptarët në 97 në Kostivar. Nuk vjen si një kandidaturë unifikuese nga PDI, pa kushtet për partitë shqiptare. Unë do isha dakord që zoti Alia Medi të propozon dhe Fatmir Besimi, që ka qenë zëvëndës ministër, ekonomisti sukseshëm dhe ministër i mbrojtjes i Maqedonisë. Por propozon dhe zonjën Teu Tarifi, që ka qenë zëvëndës kryeministre, kryetare komisionit jashtëm dhe sukseshme, kështu që do të tregonim dhe gjinit femërore të sukseshme në dashtë të shqiptarëve, po për herë të parë do kishim dhe një femër kryeministrë të Maqedonisë. Pra, kandidatura në fjalë, Nasez Imberi, është i pensionuar në 2002 si politikan dhe punon të noter, e mori nga rruga dhe e paraqiti si kandidatur. Është kandidatur e dështuar. Okej, dhe më thënë, kjo është koncepti jotë personal, dhe më thënë është një analizë edhe. Jo, ka pas dhe reagitë, dhe si të thash, mediat në Shqipëri paraqesin vetëm opinionistët që i përdor shteti Maqedonës, analistët e porositur. Nuk e di se kujt i referohesh nga analistët që kemi intervistuar ne në Shqipëri. Po fakti që ti je në të njëjtat emisione i pranishëm... Jetoj 20 vite. Dhe duke thënë dhe mbrojtur të vërtetën, e paguaj për ditë me lirin time, me racizmin shtetit Maqedonës dhe me që nuk lëviz dhe lirëshëm. 20 vite është ignorin që unë lëviz akoma me lejë qëndrimi 6 muaj e 1 vjeçare si emigrant ekonomik. Pra, duhet jemi pak. Jemi pak si jo, dhe ta analitës të shtoni dhe ju, edhe klani, dhe janë të porositur të taguar dhe populata këtë njëtë. Në një kamerë televizitë të përëm qëfar të duham, për të kemi të vërtetën. Dhe njërë, dheja për ministrë, për dhe lëjate, është shumë e qëlluva, e përkra dhe e mbështetë, por kandidatura në fjalë nuk zonë për prioritetë të këtëtarët e përqetënit. Mirë, në regullë. Ate, të falenderoj Beni për gjithë shka, mbi gjithë të urej suksese për librin Arvanitët, sepse mendoj që është botim shumë mirë, studim shumë mirë. Pastaj, do ketë plot që do a kundështojnë, do ketë plot që do bëjmë polemika, por ti nuk është se nuk e ke pasion polemika, në këshu që nuk është se trëmbesh nga kjo gjë, apo jo? Faleminderit shumë, por polemikët janë të mirë, se prodhojnë i të reja. Tungi dashur.